Një tjetër skandal ka prekur qendrat e përkujdesit në Shkodër. Pas një hetimi dy javor, prokuroria ka zbuluar se pacientët me sëmundje të shëndetit mendor kanë qenë objekt abuzime seksuale dhe dhunje të vazhdueshme fizike. Për më tepër, hetimet treguan se 3 prej pacientëve me probleme mendore kanë abortuar në mënyrë të palishme. Pas hetimeve, policia arrestoi drejtorin e qendrës së zhvillimit social Juliana Cepi dhe infermierin Aida Ymeraj. Do të ishte kënd shumë e mirë prezantimi aty në pamjeve që janë reale dhe jo të shtisura. Gjithsesi, ne do t'japim një deklaratë në momentin e duhur. Që mos me video tjetër nuk është vërtet. Do t'japim një deklaratë të duhur që mos dëmtojmë edhe organet që merren në këtë pjesë. Sipas hetimeve, drejtoria bashkë me infermierën kanë qenë në dijeni të abuzimeve sistematike, por nuk kanë referuar rastet as kur 3 paciente kanë abortuar. Për më tepër, dy të arrestuarat nuk kanë shmangur përsëritjen e dhunës. Për skandalin që u publikua edhe në emisionin investigativ Stop, ka reaguar edhe Bashkia e Shkodrës, që ka në varësi këtë qendër. Sipas bashkisë, ngjarja është e manipuluar dhe e montuar nga persona të caktuar që kanë punuar më herët në këtë institucion. Në qendrën e zhvillimit trajtohen 87 persona me moshë mbi 25 vjeç, nga të cilët vetëm 7 janë banorë të Shkodrës.